ka ekzistuar edhe para para shtetrimit musliman. Kan ekzistuar disa tendenca ose disa përpjekje ose disa orvatje për të ardhur deri tek ndonjë rezultat ose diçka që ka të bëjë me me, me kimin, por që kanë dështuar. Pra nuk ka patur diç serioze, diç që ka rezultuar si si e suksesshme. Madje empirikisht, pra në mënyrë empirike është mohuar, nuk ka nuk ka ekzistuar se se e tillë. Muslimanët kanë dhënë një mund, një kontribut të pashoq. Përmendet emri i Gjabir ibn Hajjanit, i cili ka qenë themeluës i kësaj shkencem. Gjabir ibn Hajjani ka një karakteristik një veqëri, për shkak se është i pari shkencëtar që metodën empirike e ka futur si pjesë e hulumtimeve shkencore. Pra në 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 hulumtimet shkencore, në studimet shkencore, Xhaber ibn Hayyani e ka futur si element empirizmin ose çështjen e, e trajtimit të gjërave në mënyrë laboratorike. Ë dhe nga këto ai siç thotë edhe Will Durant, a i ka bërë një, një pun të i jashtë zakonshme, Vildjuran në mënyrë të prerë thotë se kimin, si shkencë, pra nuk po flasim për tendenca ose për pjekje o sërbatje që thamë se kanë egzistuar edhe më parë, por si shkencë me, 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 një sëfond dhe shpirë të shkencë e kanë themeluar muslimanet.